patë dhe tërsinë e provave dhe mbi kë ekzistonte dyshimi i arsyeshëm për të caktuar mas sigurimi, për më tepër atë të arrestit burg, dhe rezultati ishte një vendim absurd i dhënë nga gjykata e shkallës parë në lidhje që caktojmë masën e shtrënguese të sigurimit arrest në burg për ish drejtuesen Elizabeta Madaj. E themi këtë që është vendim absurd pasi hyrur, analizuar provat që ka sjellur organi akues që nga fillimi ndalimi është bërë tërësisht i paligjshëm me një arsyetim ligjor që me që mbrojtja Premeje ka dalë në datën 10 nga territori i Shqipërisë nëpërmjet pikës kufitare në Maqedoninë dhe nuk ka hyrje në sistemin e pikave kufitare shqiptare, ndërkohë që është paraqitur në datën 15 me bazë e urdhërimit që ka bërë policia gjyqësore, thuhet që ekziston dyshimi që mund të largohet. Fantazi policore që për fat keq i ka shkuar përhosh edhe vendimi i gjykatës shkallës parë. Duke hyrë arsyetimit të shkaqeve për caktuar masë shtrënguese të arrestit në burg, nuk ka asnjë provë që ta implikojë Elizabeta Madaj në bashkëpunim kriminal për vjedhjen e sasisë në fjalë që mungon pra debitit krijuar të konstatuar. E themi këtë pasi Elizabeta Madaj referuar prova del që ka punësuar në muajin tetor në detyrën e drejtoresës. Sapo është punësuar e ketë evidentuar me akte shkresore që duke konstatuar parregullsi në sistemin financiar të qarkullimit të vlerave brenda institucionit, i ka denoncuar me akte shkresore pranë drejtuesit subjektit posta shqiptare në Tiranë dhe mbi bazën e këtyre duke vënë lëvizje ka ardhur auditimi. Auditimi ka zgjatur 1 muaj dhe ka konstatuar shkelje të kryera nga 2 subjekte të tjera të gjykimit, nga 2 detyruar e tjera, pra shefe financës dhe artare. Dhe ka dalë me propozimi pra për shkeljet e bëra për caktuar masa disiplinore në rastin konkret deri në largimin nga detyrat e tyre. Duke kryer këto detyra, duke qenë iniciuesja e këtij procedimi disiplinor prej tyre, pala tjetër u akmor. U akmor në mënyrë që në deklarimet e dhëna thot shefe financës që legët i ka marrë Elizabeta Madaj e kemi dërguar. Nuk ka asnjë provë të argumentimit që Elizabeta Madaj ka marrë para. Vetë deklaruesja e tura Valbona Duni thekson se këto paraja ka bënë zyrën time. Hyrë sistemit serverit, në rastin konkret, pa me filmike të administruara, nuk del që Elizabeta Madaj të ketë hyrë dhe të ketë marrë lek në aso. Por ndërkohë, vetë akuza e ndërton ndryshe dyshimin. Thotë që këto ka 3 sekuenca filmike që për ne dyshohet që shefja financës ka dërguar lek tek zyra e drejtoresës dhe në një rast kjo del me qese të bardhë, transparente, po pa e tentuar. Gjithë kjo është tërësia e dyshimit. Pra, është deklarimi i shefes financës që provohet për 3 shuma monetare në vlerën 15 milion lek të reja, pra, që kjo pretendon që i ka quar tek zyra. Ndërkohë 54 milion lek të tjera pranohet si pas filmimeve që ka shku shefe financës i ka marrë tek zyra Arkës dhe i ka quar në zyrën e vetë. Pra 2 mandatet, në rastin konkret, mandatet nuk janë 2, si që pretendon akuza, por janë 11 mandate në radhë për të shlyer një debi në vlerën 55 milion ndaj Arkës, pra filialit sektorit në Shijak, dhe 10 milion ndaj Arkës në Kruj. Por akuza rumbullakos në 69 milion lek, pasi nuk arsyetohet përse kjo shumë tjetër shtesa për 1 milion dhe 3 milion janë futur bashkë në rastin konkret. Se nuk kemi 2 mandate pagese, por kemi 11 mandate pagese që nuk arsyetohen se ku kanë shkuar. Vetë organi akuzës thotë që mandatet pagesës janë të falsifikuara. Janë të falsifikuar në shkrimet e marrësve të tyre, përgjegjësive të arkave në Shijak dhe në Kruj, pra e pranon vetë mbi bazë të deklarimit që bën shefi financës, to janë firmat e tyre. Por klientja ime duhet i firmosin mandatet vetëm pasi t'i firmosin marrësit, në rastin konkret Arka. Dhe Elizabeta Madaj nuk ka qenë në dieni të falsifikimit të firmave të tyre. Te pretendon vetë shefja financës. Organi akuzës
ka kërkuar për të 3 arrest në burg. Gjykata merr vendim ndaj personave kryesorë mbi të cilët binte abuzimi për bashkëpunim kriminal, merr cakton masën e sigurimit arrest shtëpi. Për nënën e 6 kalamajve, e kupton? Ku fëmia më i vogël është 4 vjeç, e kupton? Për cilën nuk ka asnjë provë në rastin konkret, cakton arrest shtëpie. Ky është absurd, arrest shtëpie për 2 persona të tjerë. Ndërsa pra Elizabeta Madhe cakton pra arrest në burg, pra duke u marrë me biografinë kriminale të familjes saj dhe jo duke u marrë me provuarit e faktit konkret. Ky është absurditeti i vendimit gjyqësor që ne e dinim që është i paragjykuar.